si çdo ditë të premte në Tech Zone, ka ardhur momenti të flasim për makinat më të fundit që kanë dalë në treg. Tashmë nuk flasim më për makina normale, dim sepse flasim vetëm për makina elektrike ose të paktën full hybrid. Këtë radhë do të flasim për elektriken e re në shtëpinë japoneze të Toyotas. Makina do të jetë Toyota Mirai dhe kush do të jetë veçoria e kësaj makine. Përveç dizajnit shumë agresiv dhe shumë sportiv. Në fakt, nëse shkojmë dizajnin, mund të na kujtojë një Audi A8 të gjeneratës së fundit të viteve 2020 ose 2019, sepse stili shumë sportiv me të vërtetë sjell në mendje një makinë të tillë. Brenda, një dizajn jashtëzakonisht shumë modern dhe luksoz, me çdo gjë e mbuluar nga lëkuar në këtë makinë dhe me një sistem infotainment jashtëzakonisht shumë të mirë, siç vetëm Toyota di të bëjë në këtë fushë. Por kush është veçoria e kësaj makine? Veçoria e kësaj makine do të jetë karburanti ose më saktë motori kryesor që do të bëjë të gjojë komplet këtë makinë. Emri është fuel cell dhe sipas Toyotas kjo teknologji e re në bord do të sigurojë makinës deri në 650 km autonomi. Kështu që me të vërtet një arritje shumë e madhe, por normalisht flasim gjithmonë për skenar në të ardhmen, sepse akoma asgjë nuk është zyrtare dhe kjo makinë po provohet. Nëse me të vërtet arrin ky fuel cell të ketë një autonomi kaq të lartë apo jo. Pastaj për detajet e tjera për makinën, flasim për një makinë 5 vende me një gjatësi maksimale deri në 5 metra, pothuajse e themi 5 metra, kështu që një makinë me të vërtet shumë komode dhe jashtëzakonisht siç thash, shumë sportive dhe agresive.